por pothuajse në Berat edhe në qarkun e Beratit tërsi, jo vetëm bashkinë e Beratit me Elvin Demo, socialistët kanë marrë me Adriatic Zotkaj Poliçanin, kanë marrë gjithashtu edhe Skraparin, ndërsa në Kuçov deri tani vjen të kryesoj kandidati i Bashk Fitoj, Lefter Maliqi ndaj Kreshnik Ajdarit. Në qarkun e Kuksit, pra surpriza deri tani thashë është Tropoja, por në Kukës vjen të kryesoj Safet Gjici. Në Dibër, kandidatët socialist janë në të katra bashkite e qarku deri tani kryesoj. Në qarkun e Gjirokastrës, PS-ja ka vendosur rekord. Në fakt, ashtu si Tërmet Peçi ka shkaktuar sërish Tërmet mbi 80% të votave, mbi 82% të votave, në fakt, Tërmet Peçi në Tepelen, ashtu si që edhe ai kishte premtuar, në fakt, apo edhe në deklaratat gjatë fushatës edhe të zotit Rama. Kujtojmë që ka rritur të fitojë Tërmet Peçi me 82.67%, ndërsa vetëm 10.33% ka marrë Baftiari Meri Bashk Fitojmë dhe Partia Demokratike ka fituar vetëm 7% të votave, por të shohim dhe në përmjet projekcioneve tona, pra bashkinë e më saktë se sa vota, sepse shumë pak vota këshin marrë, kur pash pak më parë, në bashkinë e Tepelenës, duhet të theksuar, këshin marrë shumë pak për bashkinë e Tepelenës, dhe do ta kemi pak më pas. Mirë, ne do të shkojmë tani me dy kolegët tanë, me Julian Shotën nga Kruja. Përshëndetje, mirëmëngjes Juli, si po shkon procesi i numërimit, ndërsa është gati edhe kolegu Armand Xhelili nga Vlora. Ta nisim me Julin. Atëherë Jul, ka pasur deri tani pra vonesa apo vjen normalisht procesi i numërimit? Faktikisht procesi i numërimit ka filluar gjatë natës për rreth orës 1:00 pas mesnatë dhe ka vijuar normalisht pra pandërprerje deri në momentin, madje vijon aktualisht pa pasur pandërprerje. Duhet ta theksoj që deri tani janë numëruar pra 30 kuti të qytetit Fushkëmis ku prevalon pra me një shifër me një diferencë të madhe votash kandidati i Partisë Socialiste Artur Bushi. Gjithashtu janë në numërime si për kutite e njësisë administrative të marë, ku deri në këtë moment janë numëruar 8 prej tyre pra dhe diferenca është mjaftë e madhe mes dy kandidatëve. Okej, okay, deri tani nuk është se ka pasur probleme vonesa, pra po vjen normalisht në Kruj. Jo, nuk është regjistruar asnjë lloj problematike pra asnjë lloj vonese, procesi ka vijuar normalisht pa ndërprerje dhe vijon aktualisht pra pa ndërprerje. Okej, okay, mirë, unë të... ditën e sotme pra rreth pas ditës të përfundoi numërimi. Okej, okay, mirë Juli, unë të falenderoj, do të jemi sërish me ju në minutat në vim, shkojmë në Vlorë, Armand Xhelili na pret atje. Atëherë Armandi, mirëmëngjes, si po shkon procesi i numërimit? Deri tani kemi një kryesim të themi edhe nga ato që ne po shohim nga dhënat e fundit të rifreskuara Termal Dredhës, pra një fitore me diferencë deri tani edhe pse ka ende qendra të kutive që pritet të numërohen. Po mirëmëngjesi, në fakt unë ndodhem në pallatin e sportit, aty ku ka përfunduar numërimi për dy KZZ 84 dhe 86. Më herët ka përfunduar numërimi i KZZ-a 83, ndërkohë që KZZ-a 85, e cila ndodhet në shkollën Ali Demi, është kutia e fundit e cila po numërohet. Por që ka përfunduar bashkia e parë e cila ka përfunduar në qarkun e Vlorës është bashkia Selenic, ku ka fituar kandidati i Partisë Socialiste Nertil Bellaj me 5500 vota, ndërkohë që me 3000, më fali, Nertil Bellaj me 5200 vota, ndërkohë që kandidati i Bashk Fitojmë Leonard Rakipaj me 3500 vota. Ndërkohë që në tre KZZ-et e tjera, në KZZ-n 83 kemi 7399 vota për Ermal Dredhën, kandidatin e Partisë Socialiste, kundrejt 2545 vota për Hysni Sharrën, 309 vota janë të pavlefshme. Për të kaluar te KZZ-ja 84, Ermal Dredha kryeson me 6279 vota, ndërkohë që Hysni Sharra, kandidati Bashkë Përfitojmë, 3105 vota, të pavleshme 367 vota.
është mbyllur dhe Kazazia 86, Ermal Dreda 7.627 vota, Ysnishara 3.223 vota, të pavlefshme 382 vota. Pritet të përfundojë dhe Kazazia 85 në Alidem, e cila është kutia fundit dhe normalisht në dy AKZ të cilat u ndodhen 84 dhe 86 pritet që në orën 14 të mesditës së sotme ose pasdites së sotme do të nisi procesi numërimit për këshilltarë, ndërkohë që KZ-a 83 është duke diskutuar për ta rinisur ose për ta nisur direkt pas përfundimit për kandidatët të nisi numërimi për këshilltarët. Vëmendja normalisht është përqendruar atje ku dhe është kolegja Odeta Duma, ku është një gare fort midis dy kandidatëve të Jorgo Goros për Partinë Socialiste dhe Fredi Bellerit, i cili deri më tani është me një diferencë të ngushtë votash, ndërkohë që janë për të hapur edhe 4 kuti. Është Kudhsi, është fshati Vuno, është Dhërmiu, është edhe lagja numër 1 në Himar. Ndërkohë që pritshmëritë normalisht do të jetë një diferencë e ngushtë, shpresat nga ana e Partisë Socialiste janë pikërisht këto fshatra Vuno, Kudhës dhe Dhërmi, ndërkohë që kandidati Fredi Beleri i ka shpresat tek njësia 1 në qendër të Himarës. Ok, mirë, unë të falenderoj, falenderit Arman Xhelili, do t'jemi sërish në minutat në vijim, sërish me ju, ndërko që do të ndalemi në të tjera lidhjet drejt për drejta, kemi gati dhe kolegun Frard Rista, mi më gjesë Frard si po shkon procesi, pra i numërimit aty ku ju ndodhe. Ka nisur procesi numërimit në orën 1:30 të mëngjesit dhe ende vijon, është situata është e qetë. Gjatë kësaj kohe nga ora 1:30 të mëngjesit deri më tani nuk ka pasur incidente, ka pasur ndërprerje vetëm të shkurtra. Ndërkohë, deri para pak minutash në kazazën numër 19 për Peshkopin, vetëm për bashkinë e Peshkopis, janë numëruar 43 nga 99 kuti. Dhe Rahim Spaiu kujeson me 9211 vota, ndrejt kryeshtarit të tij Ismail Luka të koalicionit të bashkëpunimit. Rahim Gazideti i Partisë Demokratike ka vetëm 684 vota, pra shumë larg rivalëve të tij. Ndërkohë duhet të thënë që në Flos, për sa i takon qarkut të Dibrës, është shpallur ka mbaruar numërimi i parë dhe shpallur fituese Valbona Kola e Partisë Socialiste kundrejt Bedri Hoxhës të koalicionit të bashkë fitojnë. Kola e ka përfunduar garën me 4.489 vota kundrejt 3.498 vota, me një diferencë 991 vota, pra diçka më pak okay. Se 1.000 vota me kundërshtarën e saj. Mirë Frard, falenderoj, ne do t'jemi sërish me ju pra.